Në një njoftim zyrtar, Bashkia Durrës bën me dije se Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit dhe Forcat Xhenierë të Ushtrisë kanë planifikuar prishjen me shpërthim të kontrolluar të mureve të brendshme të pallatit në lagjen numër 17, rruga Dali Peza, i njohur si Pallati i Kastratit Durrës. Për arsye sigurie, ditën e diel, në datën 20 shtator 2020, të gjithë banorët e banesave dhe subjekteve që ndodhen pranë këtij pallati në një rrezë 200 metër nga vendi i shpërthimit, nga ora 11 deri në orën 17, duhet të lënë hapur dritaret dhe dyert e banesave dhe subjekteve të tyre për të shmangur valën goditëse. Të ulin në dyshemet televizorët dhe kompjuter dhe të largohen nga banesat dhe subjektet e tyre.